arhiepiscopi Luka Vojno Jasenecki, një bari i shenjt dhe mjek kirurg. Libër Dhurat e Manastirit të Hirshëm Sagmata për Vëllezrit e Krishter Ortodoks të Shqipërisë. Përktheu Dimitër Prifti. Thirrja e Perëndis. Doktor duhet të bëjë një prift. Keni zgjedhur ju mua, por unë ju kam zgjedhur juve, dhe ju caktova të shkoni dhe të jepni fryt. Kjo ishte në mënyrë shumë të përmbledhur situata kishtare në Rusi në ato vite. Por le të kthehemi në Tashkent. Valentini merrte pjesë aktive në jetën kishtare. Një klerik, protoprezbiter At Mikhail Andrejev, famulltari e Noris, që ndodhej afër stacionit Hekurudhor, organizonte pas liturgjisë hyjnore të së dielës mbledhje të besimtarve të Noris, gjatë së cilës studionin shkrimin e shenjtë, psalnin, diskutonin, komunikonin e tjerë. Valentini nuk e humbiste rastin. I ndiqte mbledhjet, gjë që u dha shumë gëzim besimtarve të Noris, kur sidomos morën vesh se Valentini ishte kryemjeku i spitalit. Ishte periudha kur ashtu si të shënuam po shtrihej për ndjekja kundër kishës, ndërsa lëvizja e kishës e gjallë punonte dinakrisht dhe fshehurazi dhe përgatitej për sulmin përfundimtar.
Shumë klerikë dhe sidomos episkopët kërcënoheshin me qëllim që të rëzojë morali tyre dhe marja e kishës të bëj me lehtë. Tashmë shumë episkop i kishin humbur vendet e tyre. Një ditë, u mblodh në Tashkent, gjykata kleriko-laike kundër episkopit të Tashkentit dhe Turkestanit Inocentit. Në gjykat u thirr edhe Valentini, i cili mbrojti me guxim dhe argumente bindës rregullin kanonik dhe episkopin kanonik. Fjalimi i tij i bëri shumë përshtypje auditorit. Kryepiskopi Inocent u mallëngjye veçanërisht. E habiti guximin e të folur dhe urtësia e doktorit profesor. Kur mbaroi mbledhja, kryepiskopi e priti Valentinin tek dera. Skena që u luajt në minutat e mëpasshme ishte mbase më rëndësishmja në jetën e Valentin Vojnoja Seneckit. Le ta lëm atë vetë të na e tregoj. Sapo mbaroi mbledhja, më takoi tek dera kryepiskopi Inocent. Më mori prej dore, më udhëhoqi për tek trotuari që rrethonte kishën. Ecëm dy herë rreth kishës. Më thoshte se fjalimi im i bëri përshtypje të madhe. Pa pritur, ndaloi dhe më pa në sy dhe më tha: "Doktor, duhet të bëni prift." Ashtu siç kam thënë, kur nuk më kaloi në përmendje ideja e priftërisë, por fjalët e hirësisë Inocentit interpretova si thirrje të Perëndisë. Pa e menduar asnjë çast dhe pas një ngurim, ju përgjigja: "Hirësi, po tjetë dëshira e Perëndisë të bëhem prift, do bëhem." Më pas, i fola hirësisë për infermierën time, Veleckaja. I thash se ri në shtëpinë time, dhe se unë e sola në shtëpi pas shenjës mrekullueshme të Zotit, si nën e gëzuar me fëmijët e saj. Dhe se është problem sepse në asnjë rast një prift nuk mund të rinë në të njëjtën shtëpi me një grua të huaj. Por hirësia nuk u kushtoi rëndësi të veçantë fjalëve të mia, dhe më tha vetëm se nuk e vënë në dyshim bindjen time, për sa thot porosia e shtatë. Kështu thjesht i erdhi thirrja e Perëndisë Valentinit, që për më tepër do të ketë mundësinë të jetë jo vetëm mjek i trupave, por dhe mjek i shpirtrave. Kisha ruse gjendej në fazën më të vështirë të ecurisë së saj, po kalonte robërimin babilonik të saj. Barinjt e popullit rus zhduken shpije në burg, në internim, në martirizim, dhe besimtarët mbeten të lodhur e të përndar, po si dhenj që s'ka në bari. Në këtë kthes të vështirë, Valentini nuk mund t'i thoshte jo thirrjes së Perëndisë. Me prulësi bindet: "Ja shërbëtori i Zotit, u bëftë mbi mua si pas fjalës sate." Thank you.
Hirotonia. Hirotonia nuk vonoi të bej. Madje as që arriti të qepte Eraso dhe u detyrua të merte hua. Kështu më 26 janar 1921, doktori nga duart e kryepiskopit Inocent merr gradën e parë të priftërisë. Një javë më pas, gjatë të kremtes së madhe të hyrjes së Zotit në tempull, hiri i perëndishëm që i shëron të gjitha lëngatat dhe i plotëson të gjitha mungesat, e dorëzon dhjakun besëmir Valentin Prift. Ikona e së kremtes në proskinitar tregon plakun Simeon që mban në duart e ti krye Zotin e gjithësis. Dhe në hierore, doktori i sapo hirotonisur Prift, si një tjetër Simeon, mban në duart e ti atë që i mban të gjitha. Kryepiskopi Inocent, duke i dhënë qengjin e Perëndis pas shenjtërimit, i drejton ato fjalë të frikshme. Merre këtë peng, dhe ruaje të thjesht dhe të pangar, gjerë në frymën e fundit, se do ta kërkojë në riardhjen e ti, Zoti dhe Perëndia dhe Shpëtimtari ynë Jesu Krisht. Dhe vërtet, atë Valentini e ruajti me shumë sakrifica, si çdo të shohim këtë peng të paçmueshëm. Jesu Krishti ishte për atë gjithçka. Asgjë nuk mund ta ndante prej tij. As shtrëngim, angushtim, a vdekje, a zi, a të zhveshurit, a rrezik, a thik. Qëndroi deri në fund, absolutisht konsekuent në shërbesën e tij. Ndoqët pjesë nga libri Kryepiskopi Luka, Vojno Jasenecki, një bari i shenjtë dhe mjek kirurg.